ai ushtari gjerman i ulur. Po. Ai është një çfarë është pllaka që mban? Ajo është famshmja e ai që quhet Gërget, quhet në si term ushtarak. Kjo është shenja dalluse e fel gjandarmerisë, gjandarmerisë fushore gjermane, e policisë ushtarake. E policisë ushtarake. Ky është do një gjandar gjerman me një gjandar shqiptar. Si duket i ka dhënë koburën për ta provuar, ky shqiptar që vdes për të pasur një armë bukur edhe është duke bër duke parë dalloçi është me gjermanin. Me urdhë? Çfarë gjuhë flet shqiptari me gjermanin? Ai ajo është pastaj enigma, koburja nuk ka nevojë ndoshta për shumë. Në rrugën e Kavajës, gjermanë. Tu ndërsa këtu janë po në rrugën e Kavajës. Ndërkohë, po thua edhe një herë për Beratin, si shpjegohet që akoma po thecim, po thecim më përpara. Ah, këtu jemi në shtator të 43-shit në Berat, në kullat e Kalas. Këta janë dy ushtarë gjerman që pozojnë për qeftë tyre në Kalat Berati, të cilët, sepse gjermanët tha, ne nuk kemi punë, ne na duhet vetë një pik fikse në Kalat për të vënë antenat që lidheshin me radio, dhe çdo ditë ishte një tricikël gjerman që nga garnizoni, por shkonte në, kam përshtymin që duhet këtë qenë madi garnizoni këti nga aeroporti, nga Kuçova, shkonte qonte vajguri dhe ushimet për... Ushtarët që ishin partizanët. Në qytet ishin dhe partizanët dhe ballistët dhe shteti shqiptar. Dhe gjermanët. Ishin gjithë palët. Pra ishin të katër palët që bashkëtonin. Dhe ishin të katër me armë. Të katër me armë dhe bashkëtonin me njëri tjetrin. Kur morën partizanët, gjermanët, ballistët dhe forcat dhe qeveria shqiptare rrinin brenda qytetit të Beratit, të armatosur dhe nuk kishin asnjë problem me njëri tjetrin. Jo, ishin marrë vesh me njëri tjetrin. Shiko, unë dua këtë kanalin se do shkoj të rregulloj antenën. Unë dua këtë, neve dorim këtë, ju dorini ande. Pra ishte një marrëveshje. Gjandarmeria vinte për dallë ruante rendin edhe hajdutët dhe kështu funksiononte. Kur e merr veshën Veroxha këtë punë, lojti nga mend, sepse aty duhej konflikti. Po. Pra nuk është puna që thjesht të bëjë lufta. Nëse kjo gjë do ishte zgjidhur pa konflikt, do ishin kursyer jetë. Aty duhej konflikti dhe dënon rënd marrveshjen e Gjinmarkun. Gjinmarku nga kjo i mbeti njolla dhe nuk e mori më vetëm. Me fodën tjetër. Po këtu. Këtu janë në Vlorë ke pedonalia e Vlorës. Janë po gjermanët. Po gjermanët, Wehrmacht dallon.